Për të dy kryeministrat, Edi Rama dhe Albin Kurti, bashkimi i Shqipërisë dhe Kosovës në një shtetë vetëm, është i pashmangshëm. Pas kreut të qeverisë së Prishtinës, edhe ai i Tiranës deklaroi se nëse do zhvillohet një referendum për bashkimin e dy vendeve, Edi Rama tha se do të votonte pro, ashtu si edhe homologu i tij. Të vetmi parashikim që dy shefat e qeverisë nuk bën, është se kur do të ndodhë. Na se më pysini, a do ndodhi kjo apo jo? Me që ju më provokoni, po ju provokoj dhe unë them që kjo do ndodhi. Unë nuk di kur do ndodhi, nuk di si do ndodhi, por që kjo do ndodhi një dit, unë them që po. Tani, atyre që mund të marrin këtë dhe mund dalin dhe të bërtasin për Shqipërinë e Madhe, u them që fallxorët nuk gjykohen. Ai nuk është një gjësend të cilin e zgjedhim ose përzgjedhim, pra është një intent kolektive që na zgjedh ose përzgjedh neve. Prandaj nuk mund të vendosemi ne mbi procese të tilla historike e të përcaktojmë data e mënyra. Nëse Shqipërinë dhe Kosovën e shohin në të ardhmen të bashkuar, për nismën Ballkani i Hapur, Kosova nuk ka ndryshuar qendrim, është kundër. Por pavarësisht refuzimit të Kosovës, Edi Rama tha se Shqipëria dhe Kosova veprojnë si një trup i vetëm për të ardhmen e përbashkët. Këto opinione të ndryshme në raport me Ballkanin e Hapur nuk përbëjnë asnjë pengesë për të fuqizuar marrëdhëniet mes nesh. Dhe nëse do më lejoni të referohem Shqiponjës me dy koka, është një trup i vetëm ku njëra kokë sheh nga njëra anë dhe koka tjetër sheh nga ana tjetër, por trupi qëndron drejt. Në konferencën e përbashkët për shtyp, në mbyllje të mbledhjes së 7 mes dy qeverive, dy kryeministrat theksuan se edhe marrëveshjet e nënshkruara këtë premte do të çojnë në zhdukjen e kufirit fizik mes dy vendeve. Sa e çfarë bëmë ne sot është liberalizimi i kufirit për qytetarët dhe bashkëpunimi i zyrtarëve për institucionet. Kufiri ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë po relativizohet për qytetarët. Kosova dhe Shqipëria po hapen me shpejtësi për njëra tjetrën dhe gjithçka tjetër është në rastin më të mirë e dorës dytë.